Zvicer. Zvicer, po, se këta Zvicrës e kanë punë tel. Po që ti djali, nuse nuk i jep kush bac. Niq? Pse bre shobu? Po që bre çka u bo bre bac, po ja e një të e një vetëm bre. Nuse t'jetë martune, ë bac, po naj qikë tre muj shumë mja gjetë. E, bre bac, po më trishtove krejt, po tash shka u bo që s'më pigjon nuse. Jo, në veç kam qef me koni për pikë, se nuse është nuse ka vendin e vet, qike e re është qike e re. Po bre vallaj, po mire ka se nuse O të mi, që martume. ke po. Shumë është ka filozofon që ke burri këto. Jo me vene ka qëto, mi gjithë se ky po thot nuse, e na nuse lëpum, nuse Nuse e t'jetë martume. martune, o ti djali. Qik do të di, E kam burrin. qik trej. O, burr kallzo nëse duhet pare, fal, 5.000, 10.000, 20.000. Ja ka. O, nuk kam pyetje Ka! pare, ti ki pare sa dush pa nusën s'ta jap kërkush. Dir lypja diku që ta jap nusën edhe një qaq pare për të do. A? A je badal ti aska, duhet qik tre me gjithë. Pani të gjani Pani qik të trej. një qik tre. Po kë pa thet nëse është nevoja për nusë edhe edhe pare. Këni me këka Po jo. qu bre hece vallaj. Ani me qu, po shallah. Hop, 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 të me jap.